Sekretari përgjithshëm ja, i partisë të liris, Tedi si Blushi, deklaroje se arestimi i lirmetës është politikë dhe Dumanin nuk as një prova po fakt. Si pas Blushit, meta në seantë shmontoj altin Dumanin, i cili më pas braktisi salon e gjyqit. Presidenti i partisë liris, Zoti Ilir Meta, edhe dje në salën e gjyqit politik e ka të shmontuar nga brinjët dumë dumanin dhe akuzën politike të ngritur ndajti sepse dhe si që panë të gjithë shqiptarët, duke e detyruar edhe këtë qenë sulmi dhe vrasës me pages të edi ramës kundur opozitës të braktiste salën e gjyqit. Mëtej, sekretari përgjithë i përgjithë shumë i partijës të liris të edi blushi, deklaroi se drejtsia është vendosur në shërbim të agendës elektorale të edi ramës. Vendimi politik, i kamikazve të ramaformës, në gjukatën kontare kundër opozitës për të lënë në arest me burk, pa prova, pa fakte dhe pa dëshmi, presidentin e partijës e liris, Zotin Ilir Meta, është qartësisht i diktuar nga mafian dërkontare anti-shqiptare dhe i urdhuruar personalisht nga Edi Rama,